Ndrimi i viteve nuk ka shënuar shumë incidente për shkak edhe të ndalimit të lëndëve pirotehnike. Pavarësisht ligjit për të ndaluar plasjen e fishekzjarreve dhe lëndëve të tjera plasëse gjatë festave të fundvitit, jo të gjithë e respektuan. Incidenti i parë nga mjetet pirotehnike është shënuar vetëm pak orë para ndrimit të viteve. Një fëmijë 9 vjeçar është plagosur lehtë pasi ka plasur në dorë një kapsoll në qytetin e Librazhdit. Incidenti i dytë u shënua në qytetin e Vlorës, ku një 60 vjeçar ka humbur 3 gishtërinj për shkak se ka plasur një kapsoll në dorë. Ndërkohë pak minuta pas mesnatës, ministri i punëve të brendshme Sander Leshaj doli në sheshin Skënderbej për të falendëruar të gjithë forcat e policisë që natën e ndërimit të viteve e pritën në shërbim të sigurisë së qytetarëve. Dhe uroj për gjithë qytetarët, por në radhë parë për punonjësit e policisë shtetit, të zjarfikësve, të mjekësisë dhe të gjitha shërbimeve që sot e kryen e presin në vitin e ri në shërbimin dhe jo pranë familjeve tyre dhe për këtë kam ardhur për t'ju thënë faleminderit tyre njerëzve, të cilët me sakrificë dhe me profesionalizëm dhe me dinjitet shërbejnë për sigurinë e gjithë qytetarëve. Uroj gjithë gëzuar një vit mbar dhe të lumtur. Po ashtu të shumë ishin qytetarët që minutat e ndërimit të viteve plasnin fishekzjarre, duke shkelur kështu edhe këtë ligj, edhe pse kontrollet e efektive të policisë ishin të shumta, qytetarët nuk ju bindën. Ndërkohë vetëm ditën e 31 dhjetorit janë sekuestruar 347 fishekzjarre me fuqi të lartë shpërthyese, si dhe janë proceduar penalisht 3 persona të dyqaneve.